Të nderuar teleshikues, mirë se vini në emisionin Pa Rrotlla që si zakonisht transmetohet përmes valve të radio televizionit Kosovës çdo të martë ora 22:00, në qoftë se nuk e ndryshojnë orarin, se zakonisht po na ndryshojnë shefaton këtë orar, dhe me ritransmetim çdo të mërkur ora 12 e ditës. Janë duke vazhdu shqetësimet e mëdhaja rreth skandaleve të cilat kanë shpërthy brenda Universitetit të Prishtinës, pra Universitetit Publik. Gjithë këto skandale kanë ardhur si rezultat i arrestimeve që ndodhen kohë më parë brenda Fakultetit të Mjekësisë. Pastaj ditëve të fundit u zbuluse në një revistë indiane, e cila nuk është e njohur në arenën ndërkombëtare, disa personalitete brenda këtij universiteti kanë bërë publikime. Në mesin e tyre është edhe rektori Ibrahim Gashi. Tani po kërkohet shkarkimi i tij. Çka po ndodh brenda universitetit? Sonte kemi thirrur 2 musafir, 2 dekan, cilët i takojnë një brezi të paraluftës, aktivist në lëvizjen studentore, zotin Bujar Dugulli, Bujar, mirë se keni ardhur, dekan i Fakultetit Filozofik, dhe Adem Rusinovci, dekan i Arteve. Adem, mirë se keni ardhur. S'pju drejtohem me zotni se mi u thonë zotni tani kështu largohemi pak. Bujar, po e fillojmë me juve. Zakonisht kur ndodh një skandal ose kur thehet një bank, në kohën kur kam përkthy jashtë, policia suedeze na thërshin kur u thej kena i bank dhe nuk e kemi hallin që është thy banka. Po sherrit soj banke kanë mu zbulu edhe 100 skandale tjera, kanë mundzo edhe 100 hajna tjera. Tani, filloj skandalin Fakultetin e Mjekësisë, u shpërnda, qysh i ke prit te, a kanë qenë të problemet ma hershme, apo ndodhen bam? Po faktikisht, Milaim, problemet, në Universitetin e Prishtinës, në Universitetin më të madh në Kosovë, në Republikën e Kosovës, nuk mund të veçohen nga problemet e përgjithshme që i ka vendi jonë. Domethënë, as universiteti nuk ban përjashtime nga aspekti i përgjithshëm jetës shoqërore institucionale në Kosovë. Domethënë, në rast se në shoqërinë e Kosovës ka dukuri negative, në gjitha institucionet ka dukuri negative, ato padyshim që janë edhe në universitet. Në çfarë përmase janë ato, ne nuk mund të kemi ndonjë vlerësim të saktë, domethënë se në çfarë përmase janë, ka pas zhvillime siç i përmend ju dhe siç i njeh opinioni, por unë mendoj që gjithë ata që i shfrytëzojnë këto zhvillime për ta gozhduar tërë universitetin apo për tërë stafin akademik ose tërë studentët të cilët janë të shumë dhe janë të mirë, e kanë gabim, sepse është mirë kur ka hetime, kur ka arrestime njerëzve që keq përdorin detyrët zyrtare, qoftë student, qoftë profesor, dhe kjo është një mesazh që funksionon shteti, funksionon aparati shtetit, funksionon ligji i rendi. Dhe është keq kur gjitha dukurit folën për folën dhe asnjë instancë nuk merr asgjë masa dhe ato shkojnë duke u stresuar të ndodhin probleme caktuara. Dhe unë mendoj që debate duhet ketë, po jo linçime ose përgjithësime të tërë strukturës akademike ose tërë studentëve në rast se ka ndodhur disa dukuri të disa student ose disa profesor. Unë mendoj që organet duhet ta thojnë fjalën e vet, aty ku ka pas abuzim detyrës, aty ku ka pas shpërdorim detyrës, dhe të mos kursejet askush. Ky është një zhargon që ndëgjohet çdo herë, por faktikisht ndoshta nuk zbatohet në praktikë. Prandaj edhe ne mirëpresim çdo zhvillim pozitiv që i ndal dukurit negative në Universitetin e Prishtinës dhe u bëjmë thirrje të gjithëve që ta ndihmojnë, se ky është universitet i vetëm dhe më i rëndësishëm në Republikën e Kosovës, ka një histori të vujtjeve dhe sakrificave, ka një bagazh apo një veprimtari kombëtare që asnjë universitet në Evropë nuk mund të ketë siç e ka pasur dhe siç e ka Universiteti i Prishtinës.
ka një listë të herojve dhe dëshmorëve që kanë ra për universitet dhe për lirit Kosovës që asnjë universitet dhe asnjë shoqëri studentore nuk e ka, dhe ky është Universiteti i Prishtinës. Prandaj apeli dhe thirrja ime është që zhbulimi dhe ndeshkimi dukurive negative në shtetin e rendit dhe ligjit, ku funksionon ligji, demokracia, është procedurë, proces normal, por jo sulmet, degradimi apo tendenca për ta njëllos një institucion me cilin padyshim që Kosova mburret, po tham Kosova, edhe shumica e qytetarëve të Kosovës dhe shumica e rinisë të Kosovës, e cila çdo herë autoritetin apo interesin e parë për të marrë indeks dhe për të bërë student e ka Universitetin e Prishtinës, kur nuk gjen hapësirë aty, shkon të tjerë. Dhe ky është, mendoj, jo pse ata nuk dinë të zgjedhin ata ose prindët e tyre, po për ata që i besojnë. Dhe kjo është që ka besueshmëri në Kosovë, po ka edhe besueshmëri ndërkombëtare në atë shkallë sa kanë edhe universitetet tjera në rajon. Adem, ju në mbledhjet që në mojtë deri me tash interne, ti edhe bujari, me duket Skënder Ahmeti edhe dekani i Fakultetit të Edukimit Ethem Çeku, keni qenë më të zëshmit. A ke kërku dorëheqjen e rektorit aktual dhe a mendon që duhet t'jap dorëheqje rektorit, nëse po pse, nëse jo pse? Ja, ajo ka mund të kuptohet në opinion. Në kolegjiumin e dekanëve kem shtru shumë çështje dhe kem debatu shumë gjatë rreth problemit aktual, rreth publikimeve të rektorit në një revistë indiane, një revistë e cila nuk është fiktive, sepse gjithë kem qasje në atë webfaqe ku janë publiku punime dhe s'mund ta quajmë revistë fiktive. Është revistë, nuk mund të flasun për nivelin e saj, është debatu për ngjarjen, përgjithësi ngjarje që janë aktuale në Universitetin e Prishtinës. Dhe t'ju them të drejtën, ndoshta është një mbledhje e parë dhe e kolegjiumit, sepse ne kem takime javore që vërtet është bisedu pa dorza, vërtet ju në thanë shumë qartë mendimet e gjithë dekanëve dhe unë personalisht mendoj edhe sot, ne të kuptohet ajo si do që të kuptohet, mendoj që rektori duhet ta thotë fjalën e vet, sepse rektori shumë herë liron edhe dekant, edhe senatin, cilës janë kompetent nëse ai deklarohet për pozicionin e tij. Dhe unë këte e kom thonë, po e them këte sepse asnjë senat, në bazë të ligjit aktual, në bazë statutit Universitetit Prishtinës, nuk mund të kërkon senati tërheqjen e punimeve të rektorit në këtë rast, po të asnjë pedagogu, sepse është një strukturë heterogjene, një strukturë e cila përbëhet prej 16 njësive dhe asnjëri prej neve nuk jemi gjithdijshëm që ta dimë edhe historinë, edhe mjekësinë, edhe probleme tjera. Thirrje gjithmonë mirën fillon prej bazës, prej komisionit recenzues që shkruajnë profesorët që janë një grad më të lartë dhe në rastin e rektorit profesorët kanë qenë profesor të rregullt këtij Universitetit Prishtinës. Ajo ka kalu në për këshillin e fakultetit dhe do të ishte absurde në çfarëdo periudhë kohore që ne senat ose një kolegjium i dekanëve ose një këshill drejtues ose kushdo qoftë kërkonte tërheqjen e punimeve në këtë rast të rektorit Gashi. Unë i kam thënë që rektori duhet të reflektojë, sepse shpesh herë ndoshta edhe pa faj mediumet e bajnë tyne, masa e bën tyne dhe shpesh herë njerëz kanë ra viktim e opinioneve publike dhe në këtë rast reflektimi duhet jetë në rand parë i rektorit Gashi. Unë po tisha në vendin e tij, këte e kom thonë, po mundohem parafërsisht ta parafrazoj, se po tisha në vendin e tij, punën time do ta ruaja shumë më shumë, sepse puna e rektorit është punë që shkon edhe vjen. Nuk është diçka. Punën time, po mendoni punën time profesionale akademike do të isha konguls të ruaj dhe të jam konguls që është një punë me vlerë, një punë ajo mund të jetë një lajthitje e kujdo qoftë të boton në reviste cila nuk ka në farvlere,
por në rand parë për mu do të ishte puna profesionale, dhe në rand dy të ishte pozita e rektorit, sepse pozita e rektorit mund të mbaron mandatin shkon, ndërsa nëse etiketat janë për punë profesionale, shkencore në këtë rast, ajo mbetet një njollë bukur e gjatë. Dhe në këtë rast, unë i kom thënë rektorit që rektorit duhet të reflektoj në këtë aspekt, sepse nuk është çështja jonë, as e kem zgjedh, as nuk mund të shkarkojmë si senat. Nëse ajo është kuptu, sido që të është kuptu, opinioni ka të drejta, kuptoj sido qoftë, për unë jam deklaru për afërsisht kështu. Mirë, Bujar, po shkojmë tek këshilli drejtues i universitetit, që ne jemi mësu me qujtë bardë. A mendon që është përzin kompetencat të senatit me kërkesat e fundit që i ka bërë? Me lejmon më të marrë detyrën si nga një proces zgjedhor që ka dalë në Universitetin e Prishtinës, ku jam zgjedhur nga Këshilli i Nisisë Akademike, Fakulteti Filozofik dhe po ashtu në instancën e dytë nga Senati i UP-s, e kam ngritë çështjen që Universiteti i Prishtinës duhet t'i lejohet një frymëmarrje e lirë nga aspekti i zhvillimit edhe funksionimit akademik edhe menaxherial, për faktin se ky është institucion publik i arsimit lartë, i themeluar nga Kuvendi i Kosovës në vitin 1969. Dhe si institucion i tillë, mendoj që është bërë gabim kur regulativa ligjore në kohën e UNMIK-ut me atë dagsnerin e famshëm dhe vazhdimësia që ka ndodhur, regulativën ligjore nuk e kanë bën favor që ky institucion, ky tempull i detyrisë të jetë i fuqishëm, siç ka qenë, duke përfshi edhe strukturën e stafit akademik, po edhe organizimin studentor, dhe është bërë me qëllime të caktuara për ta shpërbërë ose për t'ia hup fuqinë që e ka pas, sepse e dim historikisht që nga universiteti ka buru edhe inteligjenca, edhe vetdia kombëtare dhe gjitha këto. Dhe në atë kohë e ka pengu dikan kjo dhe ka bën akte normative që e shfuqizojnë peshën e tij me të vërtetë si institucion publik. Dhe ka ardhur një ligj i arsimit lartë, mandej qeveri pas qeverish, ministra pas ministra, çdo herë janë përpjekje që me pas ndikimin e caktuar në Universitetin e Prishtinës, kanë bërë një sistem të funksionimit si bërë dhe kanë ngarkuar ata me disa kompetenca të financave dhe ka përzierje të kompetencave, e kanë zhvesh senatin si organi më i lartë akademik për detyrave të caktuara për me ndërmarrë masa për universitetin, qoftë pozitive, qoftë kur ka nevojë dhe dëshkime, i kanë zhvesh njësitë akademike që janë këshillat e fakulteteve dhe menaxhmentet, dekanatet e fakulteteve për të marrë ose për të qenë ndikues në politikat e tilla të universitetit, dhe është koncentruar ndoshta të them fuqia kryesore në një bord, i cili zgjedhet 5 nga universiteti dhe 4 vijnë nga Ministria e Arsimit, dhe kjo ka qenë një praktik që për mendimin tim nuk ka dhënë rezultate të mira. Dhe tash kemi edhe ngatrimet kompetencave, se aktet normative ja lejojnë një gjë të tillë. Dhe bordi shpesh, si të them, interesuat apo përzihet në çështjet akademike shpesh i adresojnë te bordi i hudh ato, dhe kjo është si rezultat i një regulative ligjore e mangët, e keqe, edhe një statut i UP-s i cili nuk është funksional. Dhe zhvillimet në universitet tregojnë që nuk është funksional. Dhe për atë Senati ka vendosur që të formojë një grup punues që të hyjë ndryshime rrënjësore të statutit të UP-s, edhe të propozoj për ndryshimet ligjit të arsimit lartë, i cili është bazë nga i cili del statuti. Dhe këto ndryshime dërgohen drejt për drejt në Kuvendin e Kosovës dhe bisedohet me të gjitha grupet parlamentare të Kuvendit të Kosovës, që në rast se dëshirojnë që universitetin ta kenë të Kosovës publik të depolitizuar gjitha këtu, atëherë t'ja bëjnë bazën ligjore i cili funksionon tamam si institucion publik dhe i përgjigjet drejt për drejt Kuvendit. Ky nuk mund të krahasohet me universitetet që themelohen me vendime qeveritare. Ky nuk mund të krahasohet me universitetet private. Ky është një vlerë e këtij vendi dhe duhet trajtohet veçantë. Faktën ky është mendimi im, cilin e kam paraqitur edhe në Senat, dhe fatmirësisht Senati ka pas mirë kuptim dhe ka vendosur që të formojë një grup t'i baj
për ndryshimet dhe plotësimet statutit, t'i çojnë kuvend dhe t'i tregoj opinionit çka dën bota akademike si dën me pas rregullimin e këtij universiteti. Dhe njëherë për gjithmonë ndalen apetitet e kujt do qoftë që duke u impliku në universitet të realizoj qëllimet e tyre. Të paktën, unë kam mbajt një qasje konsistente sa i përket autonomisë të universitetit, prej kohës ku kam qenë student dhe kam dhënë një kontribut për këtë, edhe në vazhdimsi e kam mbajt dhe vazhdimsi do ta mbaj pavarësisht kush është qeveri sot ose kush do të vjen nesër. Dhe nëse ata partitë politike ja duajnë të mirën në universitetit, atëherë du t'i majnë durët larg universitetit dhe du t'i majnë larg organizimit studentor, se kjo po e damton te masë zhvillimin. Do t'ja baj një pyetje Ademit që mund të kyçesh edhe ti. Nuk e kuptoj si ka mundësi që universiteti, me sa unë e di, është themeluar nga kuvendi. A jam korrekt as jam? Ashtu. Do me thonë, kuvendi e ka themelu universitetin edhe RTK-n, Radio Televizionin e Kosovës. Tani, nëse kuvendi e ka themelu Universitetin Publik të Prishtinës, pse ministria me zgjedh përfaqësues të vet në bord e ju kuvendi? Spjego më çte. Bujari e tha bukur më herët, edhe unë pajtohem plotësisht me atë që tha Bujari, që edhe është diskutuar në mbledhjen e fundit, po edhe në kolegjion dekanëve më herët, sepse ligji i arsimit të lartë, në bazë ligjit të arsimit të lartë është nxjerrë edhe statuti i Universitetit të Prishtinës e ka përcaktuar një gjë të tillë. Po të ishte mbikëqyrë si drejt për drejt kuvendi. Unë besoj që do t'ishte një realitet krejt tjetër në Universitetin e Prishtinës. Unë besoj shumë që këto probleme që janë tash, nuk kanë fillu tash, këto zanafillen e kanë shumë më herët. Ju folet edhe për politiken, na pjesa dërmuese e stafit akademik janë për parti politike dhe normalisht që ajo reflektohet edhe për mrana universitetit edhe tek studentët tyne. Dhe nëse vazhdohet me këtë ritëm, unë besoj që asnjë dorëheqje, asnjë rektorit nuk do të rregullonte punë, ase tërheqja e senatit, ase këshillit drejtues, sepse problemet janë të akumulume me vitet tona. Tash janë theksuar shumë për arsye se ne nuk jemi një numër shumë të madh, ne nuk jemi një konkurrencë të mirëfillt të pedagogëve në Universitet Prishtinës, ku ligji ndoshta do të na nxjiste përkushtohemi më shumë, të kishim kontrata një vjeçare, jo të him në universitet edhe ta presim pensionin në universitet, ndoshta edhe pa punu fare të marrim ato grada deri në fund. Po të kishte një konkurrencë të mirëfillt që ti lidh kontratë, nëse nuk e ki numrin e studentëve caktuar, nuk bëhet numri 20 ose 50 ose që do ta përcaktonte ligji, ne do të punonim shumë më shumë si staf akademik në Universitetin e Prishtinës. Po na e kemi një komoditet. Një pjesë e madhe janë shpërndarë edhe në për universitetet tjera, edhe në për parti politike, dhe normalisht që ajo reflektohet edhe tek studentarë. Prandaj, është bisedu, gjatë është bisedu... A lejon statuti, do më thonë që ministria dërgoj antarë në këshill drejtues? E lejon statuti, po, është e rregulluar me ligj kjo, në bazë ligjit të arsimit të lartë është nxjerrë statuti, dhe pa u ndruar ligji i arsimit të lartë, dhe statuti i Universitetit Prishtinës është e pamundur, do më thonë krejt këto defekte janë prej ligjit. Defekte ligjore, na mendojmë që janë defekte ligjore, sepse edhe një autonomi të plot që na mendojmë mund të ketë akademi lirit plot akademike, po nuk mund të ketë lirit plot pa mbikëqyrje sepse shtetit financon. Prandaj është e palogjikshme çdo pushtet ty me t'i lanë durët e lira. Mirë po të paktën në këtë botën akademike stafi akademik duhet jetë i lirë. Ju paramendoni që njësitë akademike, asnjë njësi akademike që gjatë bisedohet prej mas luftës edhe para luftës duhet të kenë në llogaritë e tyne. Na nuk kem xhirologari, asnjë njësi akademike. Dhe si mund të funksionoj një dekan i cili ndahet buxheti për njësinë e vet akademike, të ndahet buxheti ndërsa ato të holla ti nuk i shef kur me sy. Dhe gjithmonë ato shkojnë me tendera, me 3 projekte që i bën i zyre prokurimit atje dhe absolutisht nuk ka qasje asnjë dekan i asnjë njësisë akademike. Dhe krejt këto janë në suazat të ligjit që pa e ndru ligjin dhe statutin e Universitetit Prishtinës është e pamundur
me ndru edhe ose mu evitut pak të në gjitha këto probleme, se s'janë veç këto probleme të fundit, ka edhe probleme tjera shpesher që ligjit sungon. Janë stafi që e dërgon ministria, po të ishin ata biznismen, për shembull, që janë universitetet tjera milioner, që sjellin të hyra në Universitetin e Prishtinës, ajo do të ishte shumë normale, por të punësohen njerëz, të marrin i rrogë aty, dhe të mendojnë që e njohin problematikën Universitetin e Prishtinës, për mua është pak e besueshme. Mirë, në bazë të statutit aktual dhe të ligjit aktual, është ndalueshme që një profesor, për shembull, të ketë 2-3 vende të punës dhe të paguhet prej buxhetit të Kosovës, prej taksa paguesve. Ligji a ndalon një gjë të tillë? Padyshim që ligji e ndalon në rast se nga buxheti i konsoliduar i Kosovës i merr 2 paga, domethënë s'ke të drejtë 2 paga të plota, domethënë merr 1 pagë në institucion ku je i përqendruar dhe mund të kesh një angazhim, si të thon, me honorar, në rast se konstatohet dikun që është punë me rëndësi. Kjo kryesisht është mundësuar për sektorin politik apo stafin politik i cili ka qenë për shembull marrëdhënie të rregull punë në universitet dhe ka marrë një post të zgjedhur nga procesi zgjedhor, qoftë deputet ose ministër. Pse nuk bëhet bujarë si jashtë mungërinë, do me thonë truhet vendi punës, po s'ke drejtë të ligjërosh. Po ka disa për shembull që e kanë ngri atë pozicion dhe ligji ja vlejon në moment që e përfundon mandatin, ai i kthehet punës që ka qenë dhe kjo është shumë deputeti ministri. Shumë normale, edhe kjo tash tek e fundit nuk është çështje nga vlerësimi i jon, po vetë ata duhet ta bëjnë. Po ata se bojnë kur që të garantoj. Thuan që nuk, domethënë, unë jam zgjedhur për këtë, derisa të jam këtë detyrë, ju lutem me shkruani deklaratë që unë nuk jam angazhuar, edhe ne mund të angazhojmë dikën me 1 vit, 2 dhe ta mbajmë procesin si duhet. Por tek e fundit nuk është çështje kjo e nisive akademike, sepse ne thamë që tash nuk i kemi këto kompetencë, as ndërmarrim diçka, as të. Po edhe një element tjetër që shpesh në opinion potencohet veç mirë aspekti i krijimtarisë shkencore. Ne e dim dhe opinioni e di që ky universitet ka një ngarkesë jashtëzakonisht të madhe sa i përket studentëve. Ngarkesa student-profesor në disa fakultete i kalon një profesor deri 150 student, dikun edhe më shumë. Dhe standardi i Bashkimit Evropian mund të hyjë 1 deri 20 student, 15-20, por nuk ka ma ngarkesë më të madhe. Dhe tash ka staf akademik që është jashtëzakonisht shumë i nxanë vetëm me procesin arsimor, mësimdhënie dhe aspekti shkencor, domethënë është në një pozitë shumë të keqe në Universitetin e Prishtinës, në rend parë që profesorët e caktuar nuk arrin për shkak ngarkesës që e kanë me numër të madh studentëve me bë studime serioze shkencore. E dyta, universiteti dhe baza ligjore dhe financiare nuk ja mundëso këtë, sepse nuk kujdeset askush dhe nuk kompenzon askush për veprimtarinë tonë shkencore. Dhe e treta është që universiteti, po edhe vetë Kosova është me një oazë, në një izolim, edhe nga aspekti lëvizjes lirë, edhe qarkullimit, edhe shkembimit, edhe marrëdhënie, edhe kodëve ndërkombëtare sa i përket revista që janë me ISSN që i takon dhe çdo gjë lidhet me probleme të tjera që i ka vendi jonë, edhe në aspektin politik që s'është anëtare OKB-s, edhe në aspektin e lëvizjes lirë që s'ka liberalizim të vizave, edhe në aspektin e shkembimeve akademike ku nuk ke mundësi me bë, se një profesor për një vizë duhet të pretë te ambasada, në mundohet një muj ditë të i qu një grumbull dokumentash edhe në fund ose i humb konferenca ose nuk i lejohet ose arsye të ndryshme dhe këto janë probleme edhe të fushës tjetër. Mande regulativa ligjore që për mendimin tim shpesh disa që kanë studiu jashtë pa dash me mohu atë kontributin dhe veprimtarinë e tyre, se ne konsiderojmë që janë dobishëm për shoqërinë kur vinë Kosovë, por si të them, adaptimin 100% ose 90% të regulatives ligjore të Austrisë, për shembull, ose Gjermanisë, ose Shtetet Bashkuara, ne nuk mund ta bëjmë saqë le mbyll syt në universitet. Po veç ky është problemi pak dinamike në emisionit për arsye se
Na merr mendja se 60 minuta janë shumë, po janë tepër pak që si shtojmë dinamike, folim për gjëra shumë konkrete. Unë e di që ka ligjerues brenda Universitetit të Prishtinës, po edhe në fakultetet private, që kanë qenë jashtë në kurse, ato llogariten kurse, dhe kanë ardhur këtu janë paraqitur si doktor. A mund të bësh ti doktor në Austri, në Washington, në Londër, në Stockholm për 8 muaj? Më shpjegon ti a mundesh? Nuk mundesh. Tash këtu kemi në ndeshje se këta janë ardhur dhe të ka thotë unë kom doktoru në Berlin, unë kom doktoru në Stockholm. Ja, ta shtrojmë pak më ndryshe këtë çështje. Ju e përmendet pare profesorët që punojnë në 2 vende. Ku është ai fat? Na me pas profesor që rrinë për aeroplana, po japin mësim në Vjenë, në Stuttgart. Hajde të qesim terrenin ndërkombëtar. Hajde të marrim sa intelektual shqiptar, sa akademik tonë, sa profesor bajnë ligjerata dikun me student në universitetet të tjera. Dhe na duhet të shtrojmë këtë aspekt problemi, ose pse ai kuadër i cili pas ka qenë shumë i mirë, është prodhu veç për Universitetin e Prishtinës. Cilësia universitetit, unë po e marr vetëm Akademinë e Arteve në Düsseldorf. Ata kanë dhënë shumë të madhe vetëm me pas gjojsi në procesin e mësimit, se rejtingu i shkollave në për Evropë është edhe politik, rritet me emra, rritet me vlerat intelektualve që ligjerojnë në ato shkolla. Prandaj, nuk mund të krenohemi shumë, as me gjeneratën e parë, as me gjeneratën... A guxoj me ta thoj diçka që nuk është mendimimi, po mu që më ka thonë një profesor suedez. A e din ka thotë që dia arrihet në shkollë fillore dhe në gjimnaz, ndërsa në fakultet keni ardhur ju te unë për mjushit. Qysh prof me nashit, po në të shes ty vendin e punës unë ta blej, se kur i thua tina që e kam pos filanin profesor, për me ta vërtetu këtë teorinë tane. Dhe me thonë përëndim ashtë konkurencë, kush t'jap mësim, kush ligjera. Vetëm prap po kthehemi, unë e njo shumë profesor, shumë kolegë t'juj, që dhonë mësim Prishtinë, dhonë mësim Pej, në Gjakovë, në Tetov, në Gjilan. Me helikopter muanu në smanërmendja që... Ajo të cilësia edhe të këtyre... Ne jem dëshmitar që në Kosovë është liberalizu arsimi lartë. Për shembull ka universitet, nuk është një monopol që veç UP-ja, po ka edhe të tjera dhe kjo është mirë. Por ashtu që ne tani e kem, edhe vendet perëndimore e ka një liberalizim. Dhe ki top universitete si që është Harvardi, po ki në Shtetet Bashkuara, për shembull edhe universitete që ndoshta mund të krahasosh me Universitetin Kristal, që është bën edhe ajo një afërë në Tiranë, ose me një universitet X në Kosovë, s'po përmendja më. Dhe më varet në çfarë ti e ke kryer, në çdo shkollë e ke kryer, domethënë edhe aftësia dhe kualifikimi i tij analizohet kështu. Jo çdo kush që të thotë e kam kryer në Amerikë ose në Britani ose në Gjermani, shkolla ku e ka kryer ka vlerë. Prandaj janë ato standardet ndërkombëtare ku e parasheh se sa zgjatin studimet, për shembull bachelor, sa master, sa doktoratur, sa kredi do të më fitu, sa provime do të më kalu, dhe krejt është një standard i njohur që Ministria e Arsimit duhet ta njeh dhe besoj që e njeh, dhe nuk duhet nostrifikoj diploma në rast se nuk janë në standardin e kërkuar, edhe pse vjen. E atë që e tha kolegu që ne në rast se kem profesor till, pedagog till që do të vinë pa dyshim që do t'ju hapet dera, po ndodh edhe një paradoks. Ka till që kryjnë në botën e jashtme, treja, dhe absolutisht nuk i lejojnë mu fut. Pse? Është një kast e caktuar që rrjedh pej sistemit kaluar pej sistemit kaluar komunist jugosllav, që tër karrierën e tij, ndoshta punimin e fundit që e ka botuar ka në vitin 1974 për Boshkobuhën, po edhe ka di saktësisht por bujori dim me fokte dhe ka titullin profesor doktor, profesor i rregull, dhe ka fituar titull shumë kohë më parë. Papovicit, a ka njerëz që ka dhënë titullin? Ka, edhe ka till, domethënë që janë profesora, doktora, qoftë ata tash, ose ka njerëz që komutër medicinale sa dasht Alamet, profesori
në Universitetin e Prishtinës. Qoftë ata, qoftë fëmijë atyre, ose dikun që shojnë vjellin vrerë për universitetin edhe për cilësinë e universitetit. Ne nuk mund të krahasohemi me cilësi as me Shtetet Bashkuara, as me Evropën Perëndimore. Eliza Hoxha e tha një prononcim për një radiostacion. Këtë e tha. Bashkë temën që ju po e prenë. Ne nuk mund të krahasohemi me Perëndimin, sepse universiteti jonë është i ri, nuk mund të krahasohemi. Por ne krahasohemi me rajon me plot përgjegjësi, sepse programet tona të akreditimit kalojnë në instancë ndërkombëtare. Domethënë nuk akreditohet programi jonë në rast se s'ka vlerë as akademike, po as cilësi se vinë ekspertët e huaj dhe akreditojnë. Dhe kjo është, që me thoni, përmirësim i cilësisë. A jem Evropë dhe a jem Shtetet Bashkuara? Nuk jem. A e kem shkallën e zhvillimit shkencës siç e ka Evropa? Normal që nuk e kem. A mund të botojmë në rangun që botojnë Perëndimi? Normal që nuk mund të botojmë. Ku i intereson, për shembull, botohet në revista prestigjioze, për shembull për aspektet zhvillimit albanologjisë ose historisë shqiptare, po e zon shembull ose diçka. Çka i ban përshtypje atij kjo? I ban përshtypje në rast se ti ke punim serioz në fushën e mjekësisë, shkencat eksakte, i ban përshtypje ekspozita e profesorit që për shembull merr vlerësime të jashtëzakonshme në Portugali, në Spanë, vende artistët e Kosovës, këto i bajnë përshtypje, po janë disa fusha që nuk ju interesojnë atyre, prandaj ne nuk duhet ta përdhosim gjendjen edhe ta quajmë, ta cilësojmë tër zih, pa dashur të baj lavdata unë se kam ndërmenat, por duhet të jem real. Të jem real ku e kem gjendjen. A ekziston edhe një kost tjetër prej këtij taborrit të bombarduesve të universitetit, që po thojnë në erdh dita, për shembull kjo kost që është marrë me diferencimet politike brenda universitetit 89-90, sepse kam dëgjuar nëse don ti ma konfirmo, si s'don edhe Ademi mund me ma konfirmu, që njëra prej emrave më të zanë ndaj këtyre kritikave, për shembull, e ka largu prej procesit mësimor doktor Skenderizën në vitet 80-ta. Edhe e njëjta persone që është marrë me diferencime ki plot sikur ajo, në vend që të shkojshin në penzion të parakoshëm, sepse Gjermanës ta kishin leju një gjatë të tillë. Për shembull, ata që kanë punu për regjimin e Gjermanisë lindore, për Stasin, për këta, nuk kanë mujt kur në staf akademik me hy. Dhe a janë edhe kjo kost shumë janë botë zashëm tash, po thojnë erdh dita hajt ta bombardojmë. Vetëm të marrë pak kohë. Do me thonë, ne kemi qenë me kuvendin e Kosovës 2002 në Berlin, në Gjermani. Dhe kemi pas si mision, programi që e ka financu qeveria Gjermane ka qenë mu njoftu kuvendi Kosovës tranzicionin e sistemit arsimit si e ka bon shteti Gjerman dhe çfarë probleme ka pas. Dhe kemi bon seminaret cakturat ndryshme dhe thjesht mbetet në kujtes qasja se si e ka bon Gjermania integrimit sistemit arsimit dhe çush ju ka qas. Dhe më ka bon përshtypjet jashtëzakonisht madhe, vetëm një rast, po e përmeni me lidh me këtë. Një profesor në Gjermani, ka qenë pjesës anej lindore, një ekspert i par excellence në fushën e mjekësisë të veshëve. Dhe kishte qenë, ku e bashku Gjermania, ai kishte qenë dekani i fakultetit mjekësisë. Ka fillu me punu sistemi Gjerman perëndimor që sistemin e arsimit ta liroj nga mbetërinat e sistemit komunist, sovjetik, po saqërisht ata të cilët i kanë shërby sigurimit shtetëror, KGB-s dhe kanë bën persekutime për ndjekje ndaj kolegëve të cilët kanë qenë dhe kanë hulumtu shërbimi Gjerman dhe kanë arrit me i selektu ata që kanë pas dosje dhe i kanë largu pi sistemit arsimor. Dhe ai profesor në mjekësi dhe i vonë nuk ishte zbulu, por kur ishte zbulu i kishte dalë dosja që ishte qenë në shërbim të Rusit, KGB-s edhe kishte bon shumë pa drejtësi ndaj kolegëve. Dhe automatikisht është përjashtu nga sistemi arsimor. Dhe një nga deputetet i bëri pyetje, tha, nuk është ky, tha, diskriminim, tha, ju e përjashtoni profesorin me baragetitu, i tha, dhe me gjithat veprimtari shkencore, u përgjigj kryetari i Komisionit të Arsimit, tha, jo, zotëri, tha, nuk është, tha, pse? Tha, ai i cili i ka shërby një sistemi cili mu ka shkaktu problem, Gjermanisi ka shkaktu problem, gjeneratave tona, që në aspektin kombëtar, tha, e ka pas
nuk ka pas vlerë dhe i ka shërby një armiku, tha ai as në aspektin profesional, tha nuk mundet ma eduku fëmin tim. Kështu e tha. Po tha Gjermania demokratike, tha nuk e ka arrestu ato, nuk e ka shtin burg, nuk ja ka diferencu familjen, po i ka thonë shteti Gjerman lejo me punu ti privat, tha i ka hap një klinik private, tha fiton para 10 herë më shumë, tha se është profesionist për veshka, tha në sistem të shtetit nuk e lejan. Kështu që problemet e shoqërisë kosovare, edhe vetë strukturës fitimtare të luftës që kanë ardhur në qeverisje, ka qenë ky se nuk ka qenë gjendje me nda punën. Nuk muj me qenë unë dhe ti njajt, nuk mund është ti nëse ke punu me masa të dhënshme të Serbisë, ose prindi jëtë, ose vllau jëtë, edhe ti me qenë qaq krenar, sot mu dalë, mu më sha mu që unë kum qenë i përsekutum, edhe kam një background akademik shkencor, edhe ti tash me dalë me gozhdu njerëz pa lidhje dhe me afera, me fushata të caktuara. Prandaj, kjo nuk është bë me kohë, por mesazhi im do të ishte për gjithë ata, domethënë që kanë qenë pjesë e tillë dhe i kanë doktoraturat, i kanë magjistraturat, i kanë dhe ato fakte ekzistojnë dhe do t'i publikojmë, të merren me punë të veta. Qeveria Kosovës ose pushteti Kosovës i pas lufte nuk ka boni, si të tham, os një gjëgj moral, ndoshta as diçka të tillë kështu, po të paktën le të punojnë, le ta përcjellin pleqërinë e vet si duhet edhe mos të pengojnë të ardhmen edhe gjeneratat e reja, as mu inkuadru në universitet, po as me dhënë kontributin. Dhe kjo ndodh. Në për fakultetet UP-s ka që tash 20 vjet e 30 vjet mbahen proces mësimor njerëz që se kanë asnjë titull të magjistrit dhe dhanë mësim, vetëm me fakultet. Kjo ekziston dhe kjo nuk është ndalu, kjo do të mund ndalu. Universiteti Prishtinës ka një revistë shkencore ku stafi akademik i botë punimet e veta, në gjuhë shqipe dhe angleze, dhe ju tregoj botës çuri vlerat e stafit tim akademik, ose s'ka revistë. Kjo është e vërtetë. Ti lëm elementet tjera që tham nuk stimulohet stafi, nuk inkurajohet, vetëm kur janë proces zgjedhje apo rizgjedhje kërkohen disa kushte që unë prapi kam kontestuar ato. Pse i kam kontestuar? E kanë prunë aspekte banal, 3 punime ose 4-5 punime mu zgjedh profesor i rregullt. Profesori do të shkruan libra, do të shkruan tekste shkollore për studenta. Do t'i shkruan dhe ne e kemi zbrit studentat sot vazhdojnë me marrë shënime, ashtu është. Po ne e kemi zbrit çështën e avancimeve akademike në punime, në 3 punime ka një faqe. Edhe e boton online, i çon e paguën me atë Visa Card edhe ta çet në internet edhe u kry. Kjo nuk ka rregull, kjo është politike gabueshme. Në atë formular dhe në atë statut që kanë met këto elemente, këto janë gabueshme dhe shoqëria e Kosovës nuk mirë, duhet i kontesto këto, edhe duhet bën zhurmë për këto. Po do të thotë profesori do të shkruan libra, studentat kanë nevojë për libra. Avancimi bëhet kur profesori ka librin universitar, ka monografin shkencore për fusha të caktuara, ka ekspozita që ky i flet studentit vet me krijimtarinë vet artistike shkencore që ju vlerësuan në botë. Dhe këto janë që po i mungojnë UP-s dhe këto rregullohen kur t'i lejohet një frymëmarrje e lirë edhe të mos ketë diktat edhe të mos ketë ndërhyrje nga kushdo qoftë nga politika. Ndërlidhem pak me bujarin se më duket unë mendoj që kur flitej për gjeneratën e parë të profesorëve, secili edhe te ata pedagog përgjithësia është personale, jo të gjithë. Absolutisht. Jo të gjithë profesorët janë ata që bujari me sa unë kuptova, keni diçka provë. Sepse ka shumë profesorë që janë shumë të merituar, shumë po ne për shembull krenohëm fushën e historisë, fushën e historisë, albanologjisë, për shembull, fusha e arteve. Dhe ka që kanë shpërthyer edhe ju kanë dëgjuar zani edhe në atë Jugosllavi që ka qenë pak ma problem, ndërsa është një numër si gjithmonë. Çdo etapë kohore i ka njerëz që janë të ligë dhe cilët janë servil ndaj çdo pushteti. Prandaj ajo është më e keqe dhe ata që kanë diferencu normalisht që s'është marrë kërkush me ta, sepse ka pas gjitha njësit akademike diferencime dhe studentëve, nështë ta për një fjalë të lirë që e ka thonë.
Përpos kësoj koste që kanë qenë djetëzëshëm si pro-Jugoslav, që po e bombardojnë universitetin, ashtë edhe një grup tjetër politik që po thojnë politika ka ndikim në universitet, a në fakt protestat e studentave që po ndodhin të një grupit studentëve, a janë protesta politike, a qëndron dikush mbrapa tyne? Milajm, une e thash të aspekti, këtu duhet mos i me zbërë që dhe ademit të aspekti strukturës apo gjeneratav të hershme të profesorve dhe të botës akademike. Në jetë në fushën e historisë nuk mund të mos krenohemi me Ali Hadrin e me Skenderizën. Së cila fushë në Kosovë, fatmirësisht, ka pas intelektual dhe ka intelektual që edhe pse i kanë përjetu sistemin komunist ose partisë jugoslave, socialiste e tjera që kanë qenë, në me thonë, nga aspekti dorën tjetër në popull dhe kanë majtë dhe kanë një respekt dhe normal që i respektojmë. Po, fatkeqësisht nuk janë shumë, fatkeqësisht janë shumë, janë pak ata. Edhe tash të mbyllum këtë. Çështje tjetër, unë ku e thash me akte normative, është ndërhyjë dhe nuk është leju që të ketë frymëmarrje të lirë universiteti, këtu e kam fjalën edhe për studentët. Ne të paktën i kemi përkas një organizimi studentor në vitet 90-ta, kur universiteti ka pas një vujtje të mërshme dhe ka pas një përsekutim, apo një ndaj Kosovës është bën një etnocid nga aspekti i zhvillimit dhe arsimit e kulturës, dhe kemi mbijetu fal një organizimit mirëfill që politiken e kemi largu dhe kemi thonë që ju nëse jeni partit suksesshme atëherë zgjedhni problemin e Kosovës që në universitet mos u përzinë. Dhe vetë studentët kanë qenë ata të tillë dhe kemi pas një organizim i cili ka funksionuar për mrekulli. Dhe tash prap tham ndoshta edhe profesorët këtu kanë faj sepse kanë dashur me shpërqendru fuqinë studentore duke ju thonë emitoni ju, krijoni një parlament studentor, krijoni shumë organizata dhe bani një parlament e tani veproni. Dhe tash organizatat është për shembull njëra X me fuqishme, a ju fiton, i zgjedh student më të mirë, fitojnë proces zgjedhor. Ata të cilët sarrin, me njëherë formojnë një tjetër organizatë. Partitë politike inkurajojnë me formu organizatat veta mrena universitetit me qëllim që me përfitu vota edhe me përfitu qëllime të caktuara partijake. Kjo është tashmë shumë evidente. Dhe çka ndodh kjo? Këtu e fuqinë e studentëve e shkapërderdhin dhe asnjëherë iniciativat studentore, domethënë, nuk mund të jenë të fuqishme çu kanë qenë kohrat kur ne kemi trondit sistemin jugosllav, Miloševićit, lere ma dikush më na pengu, por ato kanë qenë zhvillime edhe qasje pozitive në raport me vendin, me kombin, me universitetin. Ne s'kemi qenë rënus, s'kemi qenë dhunus. As se kemi dhunu pronën, as intelektualin, as se kemi gjuhë profesorin, e kemi cilësu si një profesorin, e kemi cilësu si një prind të dytë, dhe kemi pas respekt jashtëzakonshëm. Dhe tash, kjo po mungon shoqërinë tonë, të më thonë, a janë prindët, a janë partitë politike, në aspekte edukimit masa, por më mendoj që para se gjithash njeriu kur të merr indeksin do të jetë student me plot kuptimin e fjalës dhe të mos bjen prej agjendave partijake, sepse partit prap do t'i lanë në balë, dhe më tha, nuk do të përfitojnë ata asgjë, po do të manipulohen keq. Dhe unë thirrjen e kam bën, edhe në emisione tjera, po edhe në instanca, dhe kur bisedoj me student që janë kohët kur ti përcaktohesh për një parti, del voto, mund të jesh edhe antar, mund të jesh ligjist, po mrena universitetit jo. Kjo debatu pak edhe më herët dhe na i dhamë edhe mendimet tona mirë për student, ka që ka me protestu këtu. Të protestohej për kushtet, protestohej për ne mësim dhënë që është i dot në ligjerata. Po që s'mon kur ligjerata. Të protestohet për... Këtë se kuptoj që s'kon zemje qëndrore, mungis literaturës. S'ka tekste. Bien tekstet, përkthehen tekstet, se në shumë fusha na nuk jem den me bë tekste. Na duhet ta pranojmë realitetin. Tjerët kanë bë tekste, na duhet i përkthejmë edhe t'ju japim atë studentëve sepse jetojmë në kohë të zhvillimit teknologjisë. Unë kompani emision
në shkollat mesme në Amerike keni në eksplorar 2 pjesë që ka qenë dhe mësues me 35 vjet, 40 vjet përvoj pune kanë dilema me punu me fëmijë, se është një shekull që është rrit me kompjuterin, është viti i zhvillimit maramendës teknologjisë. Dhe unë besoni këtë, kom thonë edhe në kolegjium një herë, nëse ata kanë dilema që nuk janë denë procesin mësimor, atëherë shtrojnë pyetje, çfarë mësuesi jem na këtu? Që alas janë të pajisur në shumë shkolla me kompjuter, ala kem fëmina në Kosovë se nxënës ose pedagog që kompjuteri nuk e qel. Na duhet të shohim të metat tona. Student, kjo gjenerat e re, që është një gjenerat e shkëlqyshme, që flasin pjesa dërmuese gjuhë huaja, do të ishte mirë të protestojnë për kushtet, protestojnë për mbajtjet ligjëratave. Kanë shumë argumente me dalë në protesta, dhe të mos banalizojnë. Po edhe këtu më falë veç të mbaroj, edhe këtu ligji ju mundëson, po kërku në botë, nuk mirët studenti me avancimet e profesorëve, nuk qënë gishta. Këtu ligji ju mundëson, me qenë këshill për politikë akademike, me qenë senat, me marrë vendime, të cilat ata nuk kanë mundësimi marrë, nuk kanë kapacitet, sepse mund t'jenë super inteligent, shumë të meqen, po përvojat mëson shumë sende. Dhe derisa ata marrin nota, nuk mund të vendosin për zgjedhje dekanit. Në provim kanë ra, edhe dekanët shpeshere, edhe profesorët tu grupet caktume, për një qëllim caktume i marrë 7 vota prej tyne. Dhe kjo, në mënyrë graduale të hakmirët. Qysh po na hakmirët tash? Sepse nuk është e thanun që gjithmonë studentit jetë ai prisi i proceseve. Nuk jem nevojna me ndru me borë revolucione tash, sepse nuk bëhet krahasimi para luftës me situatën që e kem tash. Absolutisht dhe asnjë student që mendon kështu, mendoj që mendon kështu e ka gabim. Ku ndodh në botë, pos në UP, botën perëndimore, që studenti vjen në vitit parë mund t'ullet në senat dhe mund ta ketë një votë, dhe studentat me ngrit durt për avancimin e profesorëve. Ku e denaj, a meriton ti me u avancu apo jo? Ligji ja mundson. Prandaj duhet ndronë, sepse ose i thot X personit, do të bësh ti dekan, po, unë ti sigurej 7 vota. Po kur të vjen pastaj afati, me ato 7 vota ti do më regjistrosh 150 studenta atje, se ti po e shef skandalet që ka ndodhur. E kam një pyetje që besoj që është si krejt pyetjet e tjera të rëndësishme, po kjo është nga më të rëndësishmet. Tek kritika interne. Bujori e tha që këta student po ndikohen, normal ndikohen ta student kur del X profesori në për media, ta zom në televizionet ndryshme, edhe jo që ban thirrje, po fakultetin Bujar ju ku jeni në fakultet filozofik, një punëtor i yti, profesor, ka dalë për shembull ka thonë se janë regjistruar studentat me 4.000 euro me rishvet, në që se do në të tha memrin se kush e ka thonë, por profesori i cili punon të ju ka bo akuza shumë të rona ndaj universitetit, Arben Hajrullahu, konkretisht. Tani, ajo është profesor, ka studenta ndikuen. Ka thonë ndaj fakulteti filozofik ka ndodhë të dukuria, po për universitetin? Për universitetin ka thonë, por ai, për shembull, kritika, tani pyetja ime është kjo. Cili universitet në botë ose institucion, në bazë të kontratës të punës, do të lejonte që ti me shku edhe me shoh punëdhënësin tanë, me shku i televizion edhe me shoh ti punëdhënësin, me thonë për nota, e din skandali nota që Ungretaj ka qenë, do me thonë, për nota e një akuzuni, edhe e ka thonë që në universitet me 4.000 euro, në që se ti e ketë dokumentume, njeriu shkon të dekani, prej dekanit shkon njeriu në prokuroria, a është edhe kjo e garantume me ligj aktual që mund të shkojsh edhe ta shohësh të institucionin edhe të kthehesh apet në punë? Unë mendoj që secili individ, posaçërisht njerëz që i përkasin botës akademike, duhet kanë përgjegjësi për fjalën e thënë. Edhe para studentëve kur kanë ligjërata duhet kanë
do të njën përgjes gjithë gjënë që apo folin, sepse edhe studenti së dhe konstato, apo flet jashtë kontesti, ose apo... Kështu që unë i kam përcjell disa reagimet, disa profesorëve, ju i potencut në fillim, ka ndodhë disa probleme në universitet, që tash nuk luaj rolin e avokatit fakulteteve tjera, që ka ndodhë ato dukuri negative, si rezultati atyre zhvillimeve, pavarësisht për që flitet për një periudhë më hershme kur menaxhmenti ekzistus ose fakultetet ekzistus, udhëheqësit akademik nuk kanë qenë detyra, por ka ndodhur një dukuri negative, kryesisht në fakultetin e mjekësisë, domethënë nuk ka pas në fakultetin filozofik diçka që është dëshmuar që ka ndodhur diçka e tillë. Dhe profesorët kanë drejt ta shprehin mendimin e vet, sepse demokracia ta lejon mendimin deri në atë shkallë kur nuk shkon ti me akuza, me shpifje, me gjëra që e damtojnë palën tjetër që po e akuzon dhe s'ki argumente, edhe e damtojnë imazhin e vet vendit, institucionit ku punon. Tek çështjet që kolegun e përmendë që i ke ngrit, ne i kemi dhënë vërejtje edhe kur ardh me bisedu për këtë çështje, edhe vërejtje si në cilësinë e dekanit, këtë kemi bërë në këshillin e njësisë akademike, se zotri Hajrullahu ka shpërndat pa vërteta, dezinformata, sa i përket që ne s'kemi ndërmarrë masa ndaj një studentëje që ka falsifiku nota. Dhe më thonë, ne e kemi kry detyrën tonë dhe studentja në fjalë është përjashtu përgjithmonë nga fakulteti për shkak të falsifikimeve të notave që i ka bërë në një kohë caktuar dhe është evidentuar që ka bërë falsifikime. A dalë në komision disiplinor dhe në janarin e 2013 është përjashtu. Dhe ne kemi mbyllë rastin, ne përjashtojmë, s'kem obligim ndaj saj. Por aktualizimin që e ka bën kolegu në kohën kur ajo X studente, si s'po e përmend jam, fiton dhe zgjedhet në asamble komunale në një parti politike dhe ky tash del flet, pa dyshim që nga pjesa tjetër e politikës është konsideru që ky po i shërben një partije tjetër dhe po ban fushat politike. Dhe unë ja kam tërheq vërejtjen kolegu, që i kam thonë nuk është në natyren e një akademi, një profesori universitar mu marrë me gjërat e tilla dhe me dalë me fol pa argumente kur ti e din shumë mirë që ne kemi marrë masa. Edhe kur ti e din shumë mirë që departamenti juaj nuk e ka fut landë diferenciale, landën që ti pretendon që, dhe më thonë, është një rregull, nuk mund ti të vendos kushte si një person departamentit në këtë rast shkenca politike ose i tërë fakultetit ose universiteti. Mund mos pajtosh, dilë thoj mos pajtinje, por nuk ke drejt akuzosh pa fakte, pa argumente, nuk ke drejt ta damtosh imazhin e universitetit. Prandaj kjo është shqetësimi që ne e kemi shprehë dhe vërejtja që ja kemi thonë profesorit, ai në një farë mënyre mandej e ka kërku faljen se gjëja s'ka pas informacione për këtë masa që i ka marrë fakulteti, por mbetet në qëndrimet sa i përket akuzave që ja bën menaxhmenti TUP-s për çështje të caktuara për ato ndodhi. Tek e fundit unë duhet i them secilit, edhe unë vetë, po edhe gjithë personeli akademik punon në një universitet dhe paguhet edhe duhet jetë i përgjegjshëm. Çfarë do të them, edhe ndaj fjalës publike. Asnjë organizat nuk të lejon ty me dalë me shah edhe në fushën e mediave. Në rast se ti punon për RTK-n, shembull, edhe shkon në KTV e shah në RTK-n, atëherë unë besoj që RTK-ja do të thotë ka dalë zotëri se ti nuk ke drejt me ma bën fushat kundër televizionit sepse nuk është gabim edhe nuk të largon. Sigurisht. Edhe universiteti ti mund ta shajsh këtë, kish një agjendë dhe nëse s'të pëlqeu në shko te tjetër kund puno, por nuk ke drejt me bën sulme të pa baza. Dhe unë këtu do të ketë përgjegjësi, unë mendoj që një këshill i etikës që e ka themelu universiteti, senati i universitetit, do të merr masa ndaj secilit që ka bën abuzime, edhe që ka sjellje jo akademike, edhe në raport me sulmet ndaj kolegëve, se ndodh sidomos nga gjeneratat e vjetra që ton orën që ka me shpjegu mësimin, ligjëratat studentëve, ai ton orën e përfundon duke e shoh kolegun. Ky është një absurd i llojit vet që ndodh kryesisht me gjeneratat e vjetra të profesorëve.
Pse se ai e harron misionin e vet, dhe ai do të del në këshill të etikës. E kam haz vet, ose shojnë kolegët, ose shojnë partitë politike të caktuara, ose shojnë kryeministrin e vendit, ose ne nuk na intereson studentët. Unë jam shoku për gjëra të tilla. Ne nuk na intereson ajo, domethënë procesi mësimor, mësimi, ligjerimi duhet bëhet konform kurrikulës, programit, sillabusit që e paraqet studentin, dhe këtu studenti duhet të reagojë. Në rast se thot profesori, profesoresh, të lutem, nësot kemë më spjegu këtë njësi, me sa duket kjo nuk ka të baja me atë që kemë me mësu, ne i kemë nevoj, këta nuk na intereson ajo. Dhe këtu studenti duhet reago. Dhe ka reagim, s'ka reagim as njerë, dhe ne e dim se si mbahet procesi. Nuk ka reagim sepse me një not ban vaki pastaj e blokon një student. Nuk ka të drejtë. Pse s'ka të drejtë? Rregulloria, statuti ja lejon, ti mund të argëzosh 3 herë nga provimi. Po të 4-ën herë, në rast se studenti nuk do të pyetet te ai profesor, e bën i kërkesë me arsyet pse, edhe të 4-ën herë futet i formohet komisioni pi tjerë profesorëve, dhe ai në rast se e ka mësu lëndën e kalon me komision dhe s'ka të bëjë me atë profesor as atë profesoresh. Domethënë studenti nuk mund t'i hakmerret dikush pse e thot mendimin e vet ose pse don cilësi në ligjerim. Prandaj këto janë çështje që statuti ja lejo këtë drejt studentëve dhe ata s'duhet të jenë s'duhet frigohen edhe duhet të reagojnë momentalisht, normal kur të rrezon pa drejt. Për shembull fakultetin ekonomiko juridik apo në fakultetin filozofik ka tillë që don as si kontrollon testet vetëm i rrezon. Pse thot du mi kalu vetëm 10 ose 5, do thonë ata duhet të reagojnë, drejtat e veta ju lejohen me i kërku dhe ka instancë që i mbrojnë dhe nuk mund dikush ta mbajë 20 vjet pa e kalu ose 5 vjet ose 3 vjet, dhe këto mundësi i lejon rregullativa fatmirësisht dhe studentët duhet të jenë vetvetja. Pyetja ime është një reflektim, nëse mundem i lejmë, veç kisha një reflektim i krejt menaxhmentit dhe se si duket na vujmë prej atij kompleksi edhe një punë shumë të vogël me bë, me i thirr mediat, me qenë prezent media, rektori e priti këto, e bani këto. Ju më gjeni mune sa herë kom dal jashtë, kom pa me 10 ditë, nështë edhe ma shumë të më kara me najtë kur s'kom pa në gazeta lokale që shkruhet diçka për universitetin e priti rektori pëte. Do të thotë na vete kem fut, gjithë shka kem fut, politiken, të keqen e kem fut, mrana në universitet. Gazetar duhet të miren me universitetin, pa dhe rektori duhet të jetë opinione kur bëhat në i galeri, kur hapet, kur zbulohet diçka, kur keni zbulim shkencor. Çdo ditë na bombardojnë pe rektoratet. Çka ka nevojë media dhe publiku me ditë në institucion shkencor, çfarë mysafiri shkojnë në rektorat? Pse më dalën web faqe ato, rektori e priti këto, rektori e boni ato? Nuk ka, do të thotë fajtor jem edhe na profesorët, sepse përgjithësia nuk është veç e rektorit në këtë rast. Përgjithësia është edhe jona si dekan. Dhe në atë përgjithësi duhet të mbajmë edhe si dekan, edhe si senat, edhe si njësi akademike, dhe nuk mund t'i ikim asnjëherë, sepse media dhe të këshijat në universitet i kemë pru bashkërisht gjithë. Dhe për këtë duhet të mbajmë përgjithësi gjithë, dikush ka ma pak, dikush ma shumë, po përgjithësia është e përbashkët. Zakonisht mediat perëndimore e përcjellin çdo njeri që ka pushtet, qoftë rektorin, dekanin ose një ministër, nëse shkojnë për ta përcjell vizitën e një ministri që ndodh në kushte shumë të jashtëzakonshëm, veç me shku në Rusi ose dikun, atëherë shkojnë faktikisht për ta kontrollu punën e tij, po jo për ta promovu punën e tij. Unë çdo ditë për shembull ndodh që marr 2-3 komunikata për rektoratit. Ka 10 komunikata për ministrive. Erdh ky shkoi ai jashtë krejt në fund. A jeni optimist se do të kalohet prej kësaj gjendje aktuale edhe si? Unë padyshim që jam optimist, unë shoh vullnet edhe njoh edhe nga skena politike, liderët partive politike që ja dojnë të mirën universitetit, por ka mekanizma tjerë që e deformojnë atë vullnet të tyre, do me thonë pa përjashtu asnjërin nga parti, PDK, LDK, vetvendosje, AKR, pa përjashtu asnjërin, se s'ka një njeri normal, një lider i mirëfill që se do me pas një universitet cilësore të mirë, nuk besoj në ato. Por mendoj që të tjerë, varësi tjerë deformojnë gjatë rrugës, thjesht njerëz
që s'janë kompetent për me qenë vendin e duhur, e deformojnë atë mesazh partisë X. Dhe këtu ata duhet të reflektojnë, sepse këtu edukohen gjeneratat që mas 5 vjetë, mas 10 vjetë do të udhëheqin këtë vend, dhe nëse dojnë me pas mas 10 vjetë, 15 vjetë vendin mirë, atëherë do të kujdesen më shumë, edhe do të lëshojnë me marrë frymë lirshëm bota akademike. Media mos të bëhet gjykatore ose gazetari me vlerësu akademikun se sun ta vlerëson, studenti sun ja vlerëson shkencën profesorit do të me vlerësu studentin. Media do të ngrit çështjet kur instanca akademike ka dhënë përgjigje për një çështje të tillë. Është normale, instanca akademike, por mos ngutet me dhënë gjykime shablon pa e marrë të vërtetën, pa e zbulu të vërtetën. Edhe kjo ka qenë edhe mesazh nga mbledhja e fundit e Senatit, që në rast që çdo kush cënë veprimtarin, punën intelektuale, shkencore, kombëtare, çdo kunj, atëherë çka është kjo shoqëri, çka është ky vend anarki, shoqëri anarkiste, dhe këtë mendoj që asnjëri nuk e dojmë, sepse kërkush nuk ka qejf me jetu në anarki, në shoqëri anarkiste ose në shtet anarkist. Dhe këto duhet të jenë mesazhe që ta ndihmojnë universitetin me i ka përcy këto sfida dhe ta përkrahin që të jetë një institucion i pavarur publik i arsimit lartë në Kosovë me kujdes nga drejt për drejt nga kuvendi i Kosovës. Adem? Edhe unë jam optimist, universiteti ka kalu sfida më të mëdha, këtu më nuk janë të rëndësishëm njerëz individ, është e rëndësishme që të i kalohet kjo sfidë, që besoj që do të i kalohet, dhe universiteti ta vazhdon punën e tij, punë që nuk mund ta ndalon askush, pavarësisht apetiteve edhe dëshirave të individëve të caktuar. Universiteti ka një traditë, kemi gjenerat të fuqishme edhe të pedagogëve, të një brezi, edhe të ri, edhe të mesëm, po edhe një garniture e profesorëve të vjetër, një numër shumë të madh, sepse janë 50.000 studentë të shkëlqyshëm të universiteti, që patjetër besoj që do të i kalojmë këtë sfidë që jemi ballafaqur tashmë të. Faleminderit shumë faleminderit. Të nderuar teleshikues, ky ishte emisioni për sonte, që në studio kishim 2 dekan të Universitetit Publik të Kosovës, zotin Bujar Dugolli dhe Adem Rusinovcin. Ne do rishihemi prap të martën e ardhshme, sigurisht që do vazhdojmë me temat rreth problemeve aktuale në Universitetin e Prishtinës. Deri atëherë, natën e mirë shqiptar kudo që jeni, sidomos natën e mirë ju të dashur mergjimtar që na përcjellni përmes valëve të Radio Televizionit Kosovës. Natën e mirë.